20 shkurt në përvetorin e 27 rrëzimit të monumentit të Enver Hoxhës në Tiranë, do të flasim në fakt për diçka që nuk lidhet fare me rrëzimin e monumentit, por lidhet me vuajtjet, me persekutimet që shumë familje ka kaluar për shkak të atij regjimi që drejtohej nga Enver Hoxha. Me ne në studio është zonja Ermira Xhomaçi Godo, e cila mirëserët. Ju keni një histori që fillon nga gjyshi juaj, i cili madje ka studiuar së bashku me Enver Hoxhën në liceun francez dhe pastaj edhe në Francë apo jo, dhe pastaj ka pasur një fund jo të mirë që ka ndikuar rrjedhën e gjithë familjes. Këtë histori do donim të na e tregonit, ju keni shkruar edhe një libër për te harrimit që i kushtohet pikërisht Abdullah Ramit, mos gaboj që është Abdullah Rami që është gjyshi juaj. Si nisi e gjithë kjo? Ndoshta disa vite shumë vonë mbas rrëzimit të diktaturës dhe është një pyetje që natyrshëm mund të lindë, pse kaq vite më pas, për arsyeën e thjeshtë sepse mendoja që dikush tjetër dhe jo një pjesëtar i familjes duhet të shkruante për gjyshin, për faktin e thjeshtë dhe të vetëm se mendoj se historia e tij kalon për masat e zakonshmes dhe është gjithashtu një imazh i historisë dhe i kalvarit të vuajtjeve të intelektualit shqiptar në diktaturën komuniste për më shumë se një gjysmë shekulli. Vjen sot në një ditë të shënuar promovimi i këtij libri për dy arsye. Është 110 vjetori i lindjes së Abdullah Ramit, ai ka lindur në vitin 1908 në 20 maj, dhe së dyti, ashtu siç e theksuat edhe ju, është dita e 20 shkurtit, kur së bashku me shumë studentë të tjerë ka marrë pjesë në manifestimet e atij shkurti. Isha për vitin e parë të studimeve në Tiranë. Nuk e mendoja se kjo ditë e sotme do të sillte bashkimin e dy promovimeve dhe dy përkujtimeve. Rinisim historinë që nis nga gjyshi juaj dhe përfundon me ju sot që keni shkruar këtë libër për të. Atëherë gjyshi është i ditëlindjes 1908, i ditëlindjes së diktatorit Hoxha, piktakimi i tij moshatar me të. E them këtë fakt sepse piktakimi i tij me të në liceun francez të Korçës, besoj se ishte paracaktimi dhe ajo që shkroi historinë e tragjedisë së fatit të tij dhe sigurisht të shumë intelektualëve shqiptar të spikatur të atyre viteve 30 të shekullit të kaluar. Historia e Abdullah Ramit është një histori që kur e kam nisur ta shkruaj, kam qenë e bindur dhe mendoj se i kalon për masat familjare. Ai ka pasur një trajektore mjaft kaotike në jetën e tij dhe çdo etapë të kësaj trajektoreje do ta shikoja si një paradoks të thellë dhe evident. Paradoks sepse duke filluar që në fëmijërinë e tij dhe në studimet e tij, megjithse u formua si një jurist mbas studimeve në liceun francez të Korçës, mbasi u formua si jurist në auditoret e Montpellier, u kthye dhe punoi me përkushtim në vitet 40, 41, 42 në Shqipëri dhe pastaj kaloi në Kosovë, në momentin që u krijuan, ju e dini, tokat e lirume dhe shumë arsimtar, jurist të gjykatës shqiptare kaluan në Kosovë, megjithse kreu këtë mision, menjëherë sa u kthye në Shqipëri, nuk kaloi thuajse asnjë vit dhe ai u vu në pranga. U konsiderua bashkëpunëtor i Jo, nuk ishte si bashkëpunëtor, por nuk u konsiderua si bashkëpunëtor, por u konsiderua si armik i popullit sepse kundërshtoi vendosjen e përhapjes komunizmit në Shqipëri. Nuk ishte dakord me vendosjen e përhapjes së ideve komuniste në Shqipëri. Bëri pjesë në organizatën e ballit kombëtar të qarkut të Gjirokastrës, pasi misioni i tij kryesor dhe motoja e jetës së tij ishte një Shqipëri etnike dhe e bashkuar, dhe ky ishte motivi kryesor për të cilën ai participoi në këtë, bëri pjesë në këtë organizat, gjë e cila binte në kundërshtim sigurisht me vijën politike të Partisë Komuniste Shqiptare në atë kohë. Është një rrugëtim që do ta quaja rrugëtimi i një intelektuali, i një njeriu i cili dëshironte të vinte një gur në themelet e këtij shteti demokratik shqiptar, të cilin ai e mendonte si idealist që ishte të formohej në ato vite,
por që sigurisht randesh me një politikë tejet diktatoriale dhe nuk mundi të ketë një vazhdimsi në këtë ide të tijen. Atëherë, përse shkrimi i këtij libri sot, ashtu si thash, fillimisht mendoja që dikush tjetër, ndoshta edhe një historian në sensin më të plotë të fjalës, do të merrej me studimin e këtyre figurave. Hap një parantezë, jam duke përgatitur për gjithë studentët e Francës një antologji, ata studentë fatit të cilëve i bëri që të shkojnë nga auditoret frankofone në terrin e diktaturës, sepse mendoj është shumë e rëndësishme që ne sot të njohim të shkuarën tonë dhe mbi të ndërtojmë imazhin dhe të ndërtojmë të ardhmen tonë. Ndërkohë që ju e keni nisur pra këtë studime dhe për studentë të tjerë, ju keni shkuar, keni parë në arkivat e universiteteve franceze, apo jo, keni parë dhe për Enver Hoxhën në këto arkiva? Çfarë keni gjetur aty? Po, atëherë, fillimisht kam shkuar dhe ky libër është i gjithë i bazuar mbi dokumenta, nga arkivat shtetërore shqiptare, arkivat shtetërore të Prishtinës, të Kosovës, nga arkivat universitare të qytetit të Montpellier. Kur kam shkuar dhe kam kërkuar dosjet universitare të Abdullah Ramit, sigurisht kam kërkuar dhe dosjet universitare të bashk studentëve me të dhe sigurisht të diktatorit Enver Hoxha. Atëherë në Montpellier sigurisht këto dosje nuk gjenden më në arkivat e universitetit, qoftë të drejtësisë, si ishte Abdullah Rami apo Abaz Omari, apo bashkënxënës me ta, qoftë për Enver Hoxhën nuk gjenden më në fakultetin e biologjisë, sepse kanë kaluar më shumë se 15 vjet dhe gjitha këto janë përmbledhur në arkivat e qytetit të Montpellier. Domethënë gjenden në arkivat e qytetit. Atëherë ka qenë një satisfaksion tepër i madh sepse kam treguar shumë shkurtimisht historinë e Abdullah Ramit, të një ish studenti të Universitetit Montpellier dhe i gjithë ekipi është angazhuar për të më ndihmuar për të gjetur këtë dosje, e cila figuronte nga viti 1936 deri në vitin 1940, vit në të cilin Abdullah Rami ka kryer studimet. Atëherë çfarë kishte në këtë dosje? 2 diplomat e fakultetit të Montpellier, të përftuara në vitin 1939 dhe 1940, diploma e liceut francez të Korçës, të cilën nuk mund ta gjej në Korçë, për shumë arsye arkivat janë të paplota atje, certifikat lindje, fishat studentore, notat sigurisht, të cilat flasin për një punë mjaft serioze, janë të gjitha të publikuara dhe dokumentuara këto materiale në libër. Dhe sigurisht të gjithë flasim për dosjen e diktatorit Enver Hoxha, i cili nuk ka kryer studime, ka kryer vetëm vitin e parë apo të dy, diçka e tillë. Atëherë në këto arkiva unë kam paraqitur edhe dokumente që i përkasin dosjes së tij. Nuk ka asnjë notë dhe asnjë vit nuk është i kryer. Në fishën e studentit asnjë provim. Një student që është regjistruar, është dhe adresa cilën ai ka dhënë, është shkrimi i tij me mjaft korrigjime në frëngjisht, dhe aty është shënuar vetëm ses, domethënë ndërprerje e studimeve në frëngjisht, domethënë është vetëm kjo fjalë, ndërprerje e studimeve nga sekretariati dhe nuk figuron asnjë notë, as diçka tjetër, është vetëm një fish studentore që gjendet në këtë dosje universitare të diktatorit dhe kemi sigurisht krahas tij mjaft që personeli për shembull i arkivave të Montpellier, mjaft i sensibilizuar duke parë gjithë studentët shqiptar të mbaruar të diplomuar me 2 diploma dhe dikë që përcaktoi fatin e tyre dhe çoi jetën e tyre në tragjedi i cili nuk ishte mundur të arrinte të përfundonte studimet e tjerë. Leximi i tyre është një këndvështrim ndoshta pak ndryshe nga ne, por jep mundësi që imazhi që ne krijojmë sot për këta njerëz nuk është imazh i një përjetimi personal, si mund të jetë i imi, që sigurisht libri ka disa fragmente që janë përjetime të mia, por boshti qendror është i krijuar mbi dokumente historike. Do të thotë që në fund të leximit të libri gjithkush mund të ndërtojë atë modelin e tij, sepse janë përpjekur të jap një model të një intelektuali, dakord,
Paul Valéry, poeti i madh francez, thot, unë arsyetoj vetëm sipas modeleve. Këtë fjali e kam lexuar në dorëshkrimet e Gjyshit, i cili ka lënë mjaft përkthime, mjaft poezi, etj. Do të thotë që ne ndërtojmë modelin ton sipas fakteve historike, sipas treguesve historik, janë përpjekur të jap këto në mënyrë sa më të ftohtë. Çfarë ndodhi nëse më lejonja, sepse edhe kohën kemi kufizuar, nëse bëjmë një kronologji shumë thatë dhe shumë shpejt. Pra, gjyshi juaj me njëherë pas luftës u arrestua? Abdullah Rami në vitin 1942, mbasi u kthye nga studimet në Francë. Nga gjyshi deri tek ju. Ju sot jetoni në Francë, apo jo, dhe punoni në UNESCO. Pra një kurvë që është ngritur prapë familjes suaj. Trajektore kaotike. Nëse më thoni, kur u arrestua, sa u arrestua, çfarë ndodhi me babain apo nënën tuaj nga e keni gjyshi? Atëherë në 43-shin kthehet nga Kosova, dhe në 44-ën, domethënë mbas një viti, kur ishte larguar nga Shqipëria që në 36-ën, mbas një viti do të arrestohej. Do të vijej në Praga. Do të arrestohej menjëherë mbas çlirimit në 10 dhjetor. Atëherë fillimisht dënohet me vdekje. Gjithë familja janë mobilizuar të anullojnë këtë dënim me vdekje duke paguar trupin gjykues. Gjyshja tregon që gjithë pasurinë që ata kishin e kanë dhënë trupit gjykues për të shpëtuar jetën e Abdullah Ramit të gjyshit. Dënimi i kthehet në 30 vite burg, nga të cilat me amnistit që e ndjekin gjatë viteve të mëpastajme, kalon 18 vite në burgun e Burrelit. Ka shumë në poezitë e tij të shkruar në burgun e Gjirokastrës, janë një dëshmi. Pra nga Burreli? Është arrestuar në Tiranë, ka ndetur në hetuesin e Tiranës disa muaj, 7-8 muaj në hetuesin e burgut të Gjirokastrës, burgut të 7 Penxherëve, një nga burgjet më të tmerrshme në Shqipëri, dhe pastaj përfundimisht ka vuajtur 18 vite në burgun e Burrelit. Ndërkohë çfarë ndodhte me familjen tuaj? Atëherë, familja është strehuar, familja është dëbuar nga Tirana, gjyshi është arrestuar kanë qenë në Tiranë, është dëbuar nga Tirana dhe çuar në fshatin Taxat. Daja i vllai i nënës, domethënë të shoqes Ramit, ka strehuar gruan bashkë me 3 vajzat e Ramit dhe Selman Bagria, vllai i saj, ishte shpëtimtar i familjes. Pasi nuk e dëbuan përsëri, po e lanë të bashkuar me familjen e të vllait, jetua në Kavaj deri ditën që gjyshi është liruar nga burgu, vitin 1962. Dhe menjëherë sa gjyshi është liruar nga burgu, sa Abdullah Rami është liruar nga burgu, familja e tij internohet dhe bëhet në Gozë të Kavajës. E detyruan të punoj, Rami ka bërë atë kohë një kërkesë Ministrisë së Drejtësisë të ushtruar profesionin e juristit, dhe përgjigja, të gjitha janë të dokumentuara në libër, është që nuk mjafton vetëm një diplomë e Montpellier që ju të ushtroni profesionin e juristit, sepse ju nuk keni të plotësuara kriteret e tjera që ju bëjnë një jurist të punoni për Ministrinë e Drejtësisë në kohën aktuale. Është detyruar të punoj, punë krau fizike në fusha dhe në prashitje, dhe atje ka marrë rrugë zgjedhja e një idhulli prej tij, ishte zgjedhja e Victor Hugo's, sepse ai ka përkthyer shumë poezi, shumë vepra të Victor Hugo's, të Guyos, të Byronit, domethënë ka marrë një përkthim i tërë për të shprehur dhe ndoshta për të ikur, për të larguar pak atij realitetit të vështirë. Ç'ndodhi, mamaja juaj u martua? Mamaja është martuar, tezet e mia gjithashtu, domethënë 2 motrat e nënës. Urdhë? Gjithmonë duke jetuar në Gozë. Gjithmonë gjyshi ishte në Gozë. Vajzat u martuan, nëna ime pati një histori tjetër, është internuar, unë kam lindur vetë në internim. Gjyshi vdiq në internim. Pas këtij? Pas internimit të gjyshit, ishte një internim i familjes së nënës dhe babait tim në Dumre të Elbasanit, në Gjyral. Ishte një tjetër histori. Gjyshi ka jetuar deri në vitin 1973, ku dhe vdiq në internim, duke lënë pas të dorëshkrime që gjysma, ndoshta imagjinoni që gjysma e tyre janë djegur nga bastistjet e disa arrestimeve që kanë ndodhur në familje, po disa prej tyre fatmirësisht kanë shpëtuar. Nëse më lejoni 4 vargje do të doja shumë t'i lexoja, dhe janë ato vargje në të cilat Abdullah Rami shtron një pyetje, si asnjë s'do të mbes historinë të vajtoj, të martirëve të coptuar, binjakëve grave të re, të vem, kujtimin të rehatoj nga xhelatët e mallkuar, atëherë mbesim ne sot
për të folur për këtë histori, sepse mendoj se i detyrohemi bashkëkombësve tanë, edhe të ardhmes tonë, edhe dinjitetit të historisë tonë, për të munduar të paraqitur të vërtetën ashtu si ajo ka qenë. Zja Godon, e falenderojmë shumë që ishit me ne. Faleminderit juve. Ai libër do të qëndroj në libraritë e Tiranës apo jo, dhe jo vetëm të Tiranës, për çdo që është interesuar të shkojë më thellë. Është botuar nga Instituti i Studimeve të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit. Ta gjeni në institut. I shtohet dëshmive pra në lidhje me I shtohet dëshmive të kohës së diktaturës. Faleminderit. Ju faleminderit juve.